Zoti me marr hakun e motrës. Ai vetë po bëni në i pagesë në i gjo kështu. Ai bë pagesa për ne legen kështu amerikani si puna jonë në TikTok. Pa ik t'jeti fort, ik merre hakun e motrës, që i kanë heq mitrën. Se unë të kam majt me Po, bukë në me, TikTok. o mirë, kena mirë, lënë po, pa. je tu fol shumë, je tu Je, fol je tu shumë. fol shumë, je, ja, jam fjalë vërtet. Ka me të Po mirë, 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 okej, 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 okej. Okej, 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 okej. A janë fjalë vërteta, i ke merre hakun e kavajsit, po je gangster. A je, a je, a je kërter. I ke merre hakun e kavajsit, merre hakun e bollës, kam punu motrën. Ha? Unë të kam lënë lek e fam. S'kam lënë gjë të keqe, s'kam bërë gjë. Unë lek e fam të kam dhënë, ha? Jo, famë I ke e ka merre pa, e hakun e ka pas kavajsit, po veta je i kërter. plak, e ka pas I ke merre hakun e kavajsit, po je kërter, ha? Mu mref, mu mref me 1000 euro, mref mu. I ke rrife kavajsin me 1000 euro, ha? Mu më fshin rëp sot e nesër, kur du sun hallexhi jam, mu farikash TikToku jam. I ke merre hakun e bollës, i ke merre hakun e kavajsit, me që e karter, me që duket viti fort. Hik! Ha? Mu mref, mu më shin rëp të dhe ti, me 1000 euro, 2000 euro, bjerë njoni më gjunë. Ha? I ke merre hakun e bollës. I ke merre hakun e kavajsit, me që e trim. Ha mej, rëpshime, fol! Ti me gjatë ma lokës e ju qiva rëp. Ha? I ke po e si fort kavajse, e të heq mitrën e mamit. Ha, kavajse ta heq edhe mitrën e fisit. Ik, ik, ik atje, ik, jeni mësu me mujë, të mraf me 2-3 mijë eurosha. Ik herë mere hakun e ti ko për të morë, ik, pas hajde më rrif mu. Hajde, hajde më dil mu tek e tek herë. Të rrjep si kes të shirë rap mu më pjell. Unë jam karder, për ne më vi nga 4-5 vetë, se jam karder. Më e vesh, me rëpqime, se ti qesh me 500 euro, se ti qesh si lole, që qesh me 50 euro. Kare, foli loje sot jo më pidhropse. Po, po, trop, po, nuk po lojë. E, se vetë qira. Mos ma shumë, mos ma Le të shumë, mrafin, ka me le të traf, ka me traf, bro. Le të mrafin, s'ka gjo, majnë kare, nja ushqi ma lok të pidhit rope ku i kanë, ju shi rop, s'ma kare, ju shi rop, tek pull ju shi motrën, unë tek pull dal. As ma kare, jam karter, jam boss, ju shi motrat, mos boni like hiq, mos shoni lek hiq se jam boss, nuk ma kare, as për lek, as për fam, as për pidhën e rope tuj, rrini këtu as like mos boni. Mos bëni lek, rrini këtu për qef, jam karter Allah, jam boss, i shi rop më të bukur, ju shi motrën pidh, jam karter Allah, ju shi rop, qa jeni, ju shi motrën pidh, ha, ju shi tënë rop ngoj, ku i keni, ku si keni, ha, jam boss, jam karter, ha, ha, Avash, avash, avash. Ko, trup Hollywoodi me kot pa mund. O motra, me pitona me hun motra. Ka bërë vllai një buk gol në Belgjikë, e kemi sjell në Romë vlla. E po e heqim lirë fare. Të të bëj vllai një çmim të arsyeshëm, të të jap një dhetçe. Si thua? O vllai, po lëvizi çika nese, ke të zit aty para, të qipja udhën. O motra, me bidona me hun. Të të bëj vllai një çmim të arsyeshëm. Shë bëjtë ti, jam bolla mirëti sër ti. 50 euro tek prish bër ti, shë ti është lula. Shë bëjtë ti. Jam Po bolla tash se mirëti fare, sër ti. fare e njohin gjithë, po bolla Mirditës kush është Shë bëjtë ti, jam bolla mirëti sër ti, ërti, ërti, jam bolla mirëti, ju shita në rëp ngojër ti. Shile gjë, ta shihet në nëpidhër ti, shile gjë, jam bolla mirëti, ju shita në rëp ngojër, të ri me shqipil 50 euro tek prishme. Shë bëjtë ti. A të mi shqipil ti. Çeke, çfarë ka ke bërë? Çeke gatru me gjithë TikTokun, duket kam ndyr. Shë bëjtë ti, jam bolla mirëtis 50 euro tek prishme ti, shë ti o boll, shë ti është lula. Bolla jam unë. Paguj 50 euro muër ti, shkoj shi lulën. Hajde ti, hajde ti, 50 euro tek prishme ti, o lola, shë ti o lola, shë ti o lola. Hërti, shë bëjtë ti, 50 euro hërti. Mirë, Shë tash, bëjtë mos u zi, mos u zi me Firein, se Fire i ka të gjithë shokat të tjerët. E ke për të ndjekur atë të Mirë ti, mirë ti, okej ti, okej ti. Shë bëjtë ti, jam po dhe mirëdis 50 euro tek prishme ti, shë ti o lola. Hape lojën, hape. Ju lutem mos bëni like se Hape lojën, mraf mos pika bëni jeni lojë. Ua, sa të mrekullueshëm që i kam unë këto të mi, zemrat e mia, ju lutem mos bëni like, mos bëni like, ju lutem, ua mraf pika u lodhët, ua, u zoti madh u lodhët, nuk mund të besoj, ju lutem boll, mos bëni like, ua, mraf pika mu u lodhën, u lodhën. Ditë bu golin, zora vaj, ka burrin i thashtë që i dha mi, unë bjerë bukën, e kemi sjell në Romë. Galaksi o nuk Po e heqim për një çam. Ka ardhë vllai sa Dy për tre galaksi muaj dhe për dy të trena, ndenjur ja galaksi 3 dhe muaj. trena. Hajde se jam shumë brapa, reni 400 veta këtu rrini kot i mund. Do rini ja 3 muaj, pastaj do kthehen vlla, jam i shytur në borxhe. Çfarë këti? I ndori byrazeri ka Për burrën, s'pa jep drejt, bukën burrë, se të shqiva një vlla. Kemi pra. Dy galaksi, dy trena, dy galaksi, dy trena. I ndori byrazeri ka burrën të qiva mion, bjerë bukën. Më dha bukën vlla, i hypë makinës, kemi ardhur flak deri në Romë, po e heqim lirë vlla, se 3 muaj do ri byrazeri, do kthehet në Vlorë. Jam zhyt e mitur në borxhe vlla. Po e heq sa më lirë. Të të bëj vlla një shmi. Po e heq sa më lirë. Të të bëj vlla një shmi. Kjo është shoku im që bë gola. O, kife, o, pa. Hajde, më tre lule. Edhe dy lule, 15 sekonda. Eh? Jam bo dhe mirë ditë, shëmbu teknikët dhe mirë. Hajde, grupi, kam në njërin për fishek zjarret, i plotësojmë dot fishek zjarret? Edhe runi fundit. O, Shëmbu Linda, teknikët. Pra fitove dreq, o dreq. Një fitore. Dreq, po nuk fiton, dreqi fiton për herë, Lugat, që këta mi bo? Okej, për Lugati. Shëmbu të ti, jam bo dhe mirë ditë, 50 euro tek prishme ti, shati o Lola. Bëni like kërti, bëni më like, më shqini në të vërtë. Ja, A deri në Shqipëri dhe ti? po, Seda. Karin i ka thënë. Dita non, të të lumi, të bë plazh. Hajdina, hajdina! Kabiçik, kabiçik. Që se uti kristal. Ani motrushe, u bu. Jo, boll jam la, jam kamior du la. Tani po thëm. A je hin gjata oja? E? A je hy, a je put nojnë? Po të më që po për qa erdhe këtu? Me më rreze? Po shujti 5 gradë, këto. Edhe me më rreze, pse jo? Po jo me që rreze, shumë erdhe mu la ujti 5 gradë, më rëmë shtëpi, ujti ftoft.